Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Mjekët e mbajnë sekret, por kjo është doza e dur e jodit për tiroiden. Ja ushqimet ku e gjeni. Jodi është thelbësor për shumë funksione të organizmit, megjithëse ky i fundit as nuk prodhohet e as nuk sintetizohet vetë. Mungesa jodit pengon gjendrën e tiroides të prodhoj hormone të mjaftueshme për rritje, metabolizmin dhe shumë proceset të tjera të rëndësishme. Në munges të hormoneve, nivellet e energjis bien, ndërkohë që gjendja fizike dhe emocionale njeriut mund të përkejtsohet. Në këtë video do të mësoni më shumë për rolin e jodit në marrëdhënien e tij me tiroiden dhe se si ndikon ai drejt për drejt te ajo. Por pse është i nevojshëm jodi për shëndetin e saj? Gjendra tiroide ndodhet në pjesën e përparme të qafës dhe prodhon hormonet të 4 dhe të 3, të cilat kanë ndikime për zhvillimin fizik dhe atë mendor, zhvillimin e qelizave dhe metabolizmin. Por që të prodhojnë këto hormone, tiroidja ka nevojë për jod. Ky i fundit ndihmon në konvertimin e hormonit, stimulon TSH-n në hormonin të 3 dhe të 4. Ky proces është shumë i rëndësishëm për tiroiden e shëndetshme. Prishja e ekuilibrave të jodit në organizëm mund të shkaktoj hipotiroidizëm dhe hipertiroidizëm. Rreth 70-80% të jodizimit gjende në pjesën e qafës, nërsa pjesë të tjera në muskuj, vezore dhe në gjak. Të dhënat e organizatave të huaja tregojnë se rreth 2 miliard njerëz në të gjithë botën rrezikohen nga mungesa e jodit dhe 300 milion të tjerë vuajnë nga probleme të rënda me gjendrën tiroide. Doza e nevojshme e jodit për çdo njeri ndahet sipas moshës. Sasia e duhur e jodit për çdo njeri është në varësi të moshës së tyre. Foshnjat deri në 6 muaj kanë nevojë për 110 mikrogram jod në ditë, dhe kjo duhet të merret me këshillën e mjekut. Fëmijët nga 7 deri në 12 muaj kanë nevojë për 130 mikrogram jod në ditë. Fëmijët nga 1 deri në 8 vjeç kanë nevojë për 90 mikrogram jod në ditë. Adoleshentët dhe të rriturit për 150 mikrogram në ditë, ndërsa gra shtatzana dhe ato leona për 220 deri në 290 mikrogram jod respektivisht. Ushqimet e pasur me jod janë peshku, toni, kosi, djathi, vezët dhe mishi. Gjithashtu edhe kripa e detit përmban jod për bërjen e saj. Në trupin e njeriut ka më pak se 1 majë luge jod. Ky element kimik është i domosdoshëm në prodhimin e hormoneve të tiroides, që ka një rol kyç në proceset metabolike qelizore dhe funksionet jetësore, si në rritjen dhe zhvillimin e disa organeve e në veçantë të trurit dhe sistemi nervor qendror. Ndaj furnizimi me jod në sasinë e duhur është shumë i rëndësishëm për organizmin e njeriut, duke nisur nga fëmijët e deri te moshat e treta. Sasia e jodit që rekomandohet për fëmijët është 90-120 mikrogram në ditë, ndërsa për të rriturit është 150 mikrogram në ditë, duke bërë kujdes që jodit të merë në sasinë e duhur, veçanërisht në periudhat e shtatzanisë, si dhe gjatë ushqyerjes me gjithë të foshnjave, por t'i mundësuar një zhvillim të tyre normal. Mungesa ose tepria e jodit në organizëm mund të bëhet shkak për komplikacione shëndetësore. Dy janë hormonet kryesore me bazë jodi që prodhon tiroidja, të cilat njihen si të 4 dhe të 3. Mungesa e hormoneve të tiroides në organizëm shoqërohet me lodhje, përgjumje, apati, gjendje emocionale e rënduar, shtimi në peshë, rrahje të ngadalta të zemrës, lëkure dhe flokët të thatë, kapsloke të tjera. Pamjaftueshmëria e hormonit të tiroides tek fëmijët shkakton vonesë në zhvillim fizik dhe atë mendor, defekte në të folur dhe në dëgjim, ulje në përqendrim, vështirësi në të mësuar, paralize të tjera. Ndërsa te gra shtatzania, mosmarrja e jodit në sasinë e duhur, sjell edhe pasoja si dështim, lindje të parakoshme, lindje nën peshë e shumë probleme të ngjashme. E ndryshme situata kur kemi tepritë të hormoneve të tiroides. Persona që kanë vlera të shtuar të këtij hormoni janë hiperaktiv, mendojnë se flasin shpejt, bëjnë veprime tepër të nxituara, janë intolerant ndaj të nxehtit, kanë rrahje të shpeshta të zemrës, djersitje të lartë, rënje në peshë e të tjera. Shqipëria është një vend i varfër me jod dhe ky është një problem për të gjithë vendin.
Studimet e fundit nga Instituti i Shëndetit Publik kanë treguar se më tepër se gjysma e popullsisë kanë mungesë të jodit në organizëm. Ndaj përveç ushqimeve që përmban jod, siç mund të jenë prodhimet e detit, patatia, hurma, speci, domatet e të tjera, rekomandohet të përdorni gjithashtu kripën e jodizuar. Çrregullimet e tiroides mund të prekin të gjitha moshat, por më së shumti janë të rrezikuara ato madhore dhe kryesisht të gjinisë femërore. Moskurimi në kohë dhe doza e duhur shoqërohet me pasoja të rënda në organizëm, deri në rrezik për jetën. Ndaj nëse keni disa simptoma të lartë përmendura, atëherë patjetër konsultohuni me një mjek endokrinolog për të diagnostifikuar dhe mjekuar patologjitë që lidhen me gjendrën tuaj tiroide. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Hipotiroidizmi, një tiroide jo aktive që nuk mund të kurohet. Megjithatë ka disa ushqime të mira për tiroiden që mund të ndihmojnë për ta mbajtur nën kontroll dhe për ta mbajtur atë sa më të shëndetshme. Tiroidia është një gjendër në formën e fluturës në qafë, që kontrollon aktivitetet metabolike duke prodhuar hormone që rregullojnë rrahjet e zemrës, djegjen e kalorive dhe shumë probleme të tjera. Tiroidet jo aktive nuk prodhojnë mjaftueshëm nga këto hormone, duke shkaktuar ndjesinë e lodhjes, plogështi, stres e të tjera. Në këtë video do të listojmë ushqimet që mund të konsumoni më shumë nëse vuani nga hipotiroidizmi dhe ato që duhet të shmangni. Disa studime sugjerojnë se shumica e njerëzve që vuajnë nga sëmundja Hashimoto, dhojmi i zakonshëm i hipotiroidizmit, kanë në nivele të ulta të vitaminës D krasi me njerëzit e tjerë. Dozat e ulta të vitaminës D lidhen me nivele të larta të antitrupave të tiroides. Këto antitrupa aktivizojnë sistemin imunitar për të stimuluar rindet e tiroides, që shkaktojnë inflamacione dhe vështirësojnë funksionet e saj. Merrni 600 njësi vitaminë D çdo ditë për të parandaluar inflamacionin. Kështu tiroidja mund të funksionojë më mirë. Salmoni është një nga burimet më të mira të vitaminës D, ku një racion mund të marrë deri në 570 njësi vitaminë D. Nuk e pëlqeni peshkun, mund të gjeni këto ushqime te lëngu i portokallit, qumshti dhe vezët. Fruta e thata, sidomos arat, janë të pasur me selen, një mineral që luan një rol të rëndësishëm në prodhimin e hormoneve nga tiroidia. Seleni ka gjithashtu fuqi antioksiduese. Gjendja autoimune si sëmundja Hashimoto mund të rrisë inflamacionin. Seleni mund të ndihmojë në lehtësimin ose parandalimin e inflamacionit nëpërmjet fuqive antioksiduese. Një kupë me fasule të bardha të gatuara siguron 8 mg hekur, një mineral shumë i rëndësishëm për njerëzit, sidomos për gratë që janë në fazën e hyrjes së menopauzës. Ka në vështirësi të marrin mjaftueshëm. Mungesa e hekurit mund të pengojë aktivitetin e enzimave që prodhojnë hormonet të tiroides. Duhet të keni parasysh dy gjëra. E para, trupi e ka të vështirë të përthith hekurin, prandaj nevojitet në ushqime të pasur me vitaminën C, që ndihmojnë në absorbimin e tij në trup. E dyta, hekuri mund të ulë efikasitetin e ilaçeve për tiroiden, prandaj sigurohuni që ti merrni këto ilaçe të paktën 4 orë para ose pasi keni ngrënë një vakt të pasur me hekur. Edhe pse janë të pasur me lëndë ushqyese, ju duhet të konsumoni më pak këto ushqime, pasi mund të shkaktojnë ndonjë dëm në organizmin dhe në tiroiden tuaj. Duhet të hani më pak perime të familjes lakrës. Siç e përmendëm edhe më herët, edhe pse janë të pasur me lëndë ushqyese, perimet si brokoli, lakra, lule lakra, kaleja e të tjera, gjithashtu përmbajnë shumë enzima të quajtur gjitrogjene, që mund të ndikojnë në prodhimin e hormoneve të tiroides. Nuk është e nevojshme të shmangni kretësisht këto perime. Megjithatë, përpiquni të konsumoni me moderim. Vetëm sigurohuni që të jenë të gatuara mirë, duke qenë se nxehtësia neutralizon enzimat e dëmshme. Dieta pa gluten nuk është e mirë për këto. Prandaj jo të gjithë njerëzit me tiroide jo aktive duhet automatikisht të heqin dorë nga gluteni, elbi, gruri ose thekra. Mund të kufizoni ushqimet e pasur me gluten për 3 deri në 4 javë. Dhe nëse gjendja fillon të përmirësohet, duhet të konsultoheni me mjekun tuaj për të bërë një ndryshim të përhershëm në dietën tuaj ushqimore.
pasi gluteni mund të ndikoj disi në gjendjen tuaj shëndetësore të tiroides dhe mund të shkaktoj efekte negative të funksionit të saj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.